kryesore do të shkojmë tek Eksiola Sheu, e cila ndodhet pikërisht aty ku është dhe shumica e personave dhe ku pritet që nga momenti në moment të mbërri dhe Berisha dhe Meta. Eksiola, si është situata përpara kryeministrit? Është nëse legjitimet protestojmë. Faleminderit. Faleminderit. Storela, nuk e di nëse është e mundur edhe dëgjimi intervistave për shkak edhe dëgjohet, po. Audio së lartë vendosur edhe nga podiumi për shkak se orari ka filluar i protestës dhe në këtë mënyrë pjesa më e madhe protestues kanë pritur, pritet që në vijim të ketë edhe të tjerë protestues. Ne jemi gjatë gjithkohës në fakt me pamjet direkte, pikërisht nga pamjet që ofron kolegja Eksiola Sheu, por pamjet jemi pikërisht me bulevardin Dëshmorët e Kombit përpara kryeministrisë.